Për flokë të shëndetshëm, e verdh veze, por jo si që keni ditur. Është shumë e rëndësishme të dish çfarë shkakton problemin e rënjes së flokëve. Megjithatë, me maska natyrale mund ta trajtosh gjithmonë, sidomos me të verdh veze. Problemet e flokëve në vjeshtë dhe sidomos rënja e tyre është një problem që mund ta ndeshin të gjithë pavarësisht nga mosha. Mund të jenë një sër faktorësh që numërohen si shkaktar të rënjes në periudhën e vjeshtës: gjenetika, stresi, faktor të mjedisit, depresioni, shtatzania dhe keq ushqyerja. Është një problem kritik, kështu që duhet trajtuar në kohë, sepse më vonë mund të sjellë pasoja më të mëdha. Është shumë e rëndësishme të dish çfarë shkakton problemin e rënjes së flokëve. Megjithatë, me maska natyrale mund ta trajtosh gjithmonë, sidomos me të verdhë veze. Opsionet të tilla, si medikamente mjekësore, mund të përmirësojnë rënjën për një periudhë të shkurtër, por nuk të garantojnë problemin e përhershëm, ndaj trajtimi në shtëpi është gjithmonë funksional. E verdhë veze dhe çaj të gjelbër. Vezët, siç dihet, janë të pasura me proteina, të cilat ndihmojnë në forcimin e rënjës së flokëve, por janë gjithashtu edhe të pasura me vitaminën A, kundër zbogtit, vitaminën B që ndihmon flokun me oksigjen, vitamina D stimulon rritjen e flokut, ndërsa vitamina E përmirëson qarkullimin e gjakut. Çaji i gjelbër është një antioksidant i shkëlqyer dhe një stimulues i rritjes së flokut. Përbërësit e kësaj maske janë: një e verdhë veze dhe dy lugë gjelle çaj i gjelbër. Ajo çfarë nevojitet është vetëm të përziesh mirë bashkë dy përbërësit derisa të përfitosh një masë homogjene. Aplikoje maskën duke filluar me skalpin e duke mbuluar rënjët e deri në maja. Mbuloje me një kapuç dushi dhe mbaje për 30 minuta. Përdore maskën të paktën 3 herë në javë për të marrë rezultatin e dëshiruar. Më vonë shplaje dhe laje me shampon.